Lapi nesër mbaron. Hajde kujdesa. Jo, unë e kesh të thonë sa i përket që tha akonte fake, që tha nuk jam fëmija Jo, mirë më nëse komentoj. origjinale. Origjinal që fyn. Po pa marrë parasysh se tash kur e krijojnë na fake, na vetë fjala fake, po kuptojnë që nuk po dojna me ditë kërkosh që është akonti jonë edhe që aty edhe hinë edhe shprehin krejt që ka mrena. Nuk ekziston ky akont veç në TikTok, po edhe në Instagram e në çdo rrjet tjetër social. Po nuk ja vlemi këshyra ato sene prej komenteve, se normal ndikohet njeri pak prej komenteve, po nuk është që duhet me marrë ashtu shumë afër zemrës, se tash edhe po komentojnë edhe me tonde, nëse do mos në për live, kur po hinë, mas shumë të te pjesa e live-it që ako mujt me vrejtun në TikTok, është që aty hinë mas shumë të në për konflikte, se nuk kumet mas me fake, të me thonë, po indirekt po të shajnë me account të vetën, edhe nuk po ki qa me i thonë. Unë e mendoj, ta më kështu përfundimi jam për pjesën e TikTokut është që është mundësia ma e mirë si për me bo.